Shiko, skuadra e Interit kthehet në një kompeticion të tillë kaq lart, pra kaq lart më saktë, për të parë herë pas asaj çka bëri me Jose Mourinho përballë Bayernit në Santiago Bernabeu në Madrid. Dhe besoj që ishte deri diku e papritur për mënyrën se si u zhvillua kampionati në Serie A, megjithëse të gjithë thonë që Interi është skuadra për të mundur atje. Napoli e strafitoi këtë sezon, e meritoi këtë sezon titullin në kampionatin italian, dhe madje duke krijuar jo vetëm diferencë, por duke vrarë kampionatin. Absolutisht. Ndërkohë që Interi me sa duket nuk është ende një formacion që mund t'i mbaj të tre kompeticionet, sepse kujtojmë që kjo skuadër ka arritur të fitoj kupën e Italisë në drejtimin e trajnerit Inzaghi dhe kërkon një sezon me dy trofe, kuptohet nuk është ai double i madh, kampionat dhe UEFA Champions League, por edhe kupë Italia Champions League nuk do t'ishte keq për skuadrën e Interit. Edhe super kupën e ka fituar Interi. Po. Me qënë se Superkupa është, po themi, një kompeticion jo për ta nënvlerësuar, por i dorës të tretë, apo i nivelit të tretë, luhet vetëm me një ndeshje, përgjithsisht aty janë lojtarët që janë grumbulluar të parët, lojtarët kërësor vazhdojnë tjene dhe me pushime, pra nuk është skuadra e plot, por sigurisht edhe Superkupa, sidomos për një skuadër si Interi, që nuk është se arrim të fitoj shpesh dhe të jetë në të tila nivele në çdo sezon, mund të quhet një trofe i mirë. Dhe besoj që sot, për të kthyer tek pyetja juaj, që a mund të jetë për Interin e treta e vërteta, meqense dy italianet e tjera janë e kanë humbur mundësinë e tyre për të fituar. Besoj që në rast se Interi nuk do të pësoj gol në pjesën e parë, pra do të kthehet nga dhomat e zhveshjes me rezultatin 0-0, pastaj mund të jetë një ndeshje akoma më interesante.